Deputetët e Kosovës sot kanë nisur seancën plenare duke diskutuar mbi arritjet e qeverisë Kurti gjatë 100 ditëve të para të saj. Kjo llogaridhënie ishte kërkuar nga grupi i deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës. Ky rendite priti që të fillonte që një ditë më parë, por u hodh poshtë nga deputetët e vetëvendoses, të cilët kërkuan që të votoheshin emërimet në bordin e zyrës së rregullatorit të energjisë dhe në komisionin e pavarur të mediave. Me jatën e do të kemi për më shumë informacion në lidhje të drejt për drejt me korespondentin e Euronews Albania në Kosovë, Kosovë Gjoci, lidhur me seancën e dytë plenare në Kosovë për sa i përket 100 ditëve të qeverisë Kurti II. Kosovë të përshëndes. Por me sa duke debatet ka ndodhur edhe gjatë pasdites së djeshme në seancën e një ditë më parë dhe janë zhvendosur edhe gjatë ditës së sotme. Çfarë konkretisht mund të le themi mund të pikasim nga këto dy seanca për sa i përket debateve? Po, Bruna, si se thate dhe ju, debati ishte para parë që të mbaj dje, qysh në fillim të seancës, po pastaj, po them, kërkesës e lëvizjeve dhe ndosje u bën ndryshimi renditjes dhe pastaj debati filloi diku në pasditën e vonë. Paka shumë ka qenë ajo, po them, loja ping-pong mes pozitës dhe opozitës me akuza dhe kundër akuza ndaj njëra tjetërës. Ka qenë opozita më zëshme cilët sigurisht gjatë këti raportimit të kryeministit Kurti për 100 ditë që në qeverisë e ti ka rështuar, po them, sukseset e qeverisë e ti, por që për opozitën sigurisht që nuk ka qenë të qëndrushme. Kjo e fundit ka pas akuzat e shumëta duke filluar që nga, po them, haresa e premtimeve dhe kauzave mbi të cilat zoti Kurti ka ardhur në pushtet duke filluar që nga bashkimi kombëtar, pastaj fakti se nuk do të shkojnë në dialog me zotin Vučić, pa kërkuar Serbia falje dhe pa u përfunduar çështja e të pagjeturve, shumë çka tjetër, duke vazhduar pastaj edhe me çështjen e pandemisë, vaksinimit, arsimin, ekonominë, gjitha këto, ata deputetët e opozitës kryesisht akuzat i kanë pas për atë se zoti Kurti, edhe pse tash për tash e ka lënë Kosovën apo qytetarët e saj pa viza për shkak të kundërshtime që ka pas për demarkacion e vijës kufitare me malin e zid dikur, tani po e vuajnë qytetarët mbi atë çfarë ka ndodhur atëherë, derisa zoti Kurti tashmë e ka harruar këtë çështje, as nuk e përmend. Është akuzuar po ashtu për nepotizëm dhe punësim të shumë të, po them, zyrtarëve apo antarëve të partisë së tij, për çka ai për 15 vjet i ka akuzuar opozitën e tashme cilët për atë kohë eshin në qeveri. Është kërkuar bashkë që të bëhet më shumë sa i përket bindjes së qytetarëve që të vaksinohen, marë parasysh edhe rritjen po them të vogël të numrit të infektuarve. Akuza ka pasë edhe sa i përket faktit që lidhe me dialogun, për qasjen e ti jo të duhur, qasje arrogante, duke shkelur parimet që ai ka premtuar gjatë foshatës se nuk do të diskutoj me Serbin pa përfunduar disa qeshe si që është kërkimi i faljes apo të pagjeturit, ndërkohë që e kanë akuzuar për faktin që ai ka vazhduar të shkoj në çdo takim që është thirrur me Vučićin, derisa në farfurën ka harruar që ai njeri ka qenë bashkëpunëtori Slobodan Miloševićit, derisa njerëz të UÇK-s, ushtrisë lirimtare të Kosovës që kanë luftuar për qeverinë e Kosovës, sot po akuzohen si kriminal në gjykatën speciale. Gjitha këto akuza sigurisht që janë, po them, kundërshtuar dhe janë kundër akuzuar nga deputetët e vetëvendosjes, po dhe nga vetë kryeministri, i cili edhe dje, po edhe sot deputetët e partisë së tij kanë thënë se ka pasur sukseset e shumta, se kur erdhen ata në pushtet nuk kishte as vaksina, as të vaksinuan, dhe sa tash numri i tyre po rritet çdo ditë dhe me mira qytetarë po vaksinohen çdo ditë, se do të ketë pak operime këmbje ekonomike për mbështetjen e bujqve, se po bëhet luftimi i krimit e korrupsionit duke përmendur rastin e subvencioneve në Ministrinë e Bujqësisë apo dhe kapjen e drogës së bashku me autoritetet shqiptare dhe ato amerikane e italiane. E shumë, domethënë, paka shumë gjithë debati edhe dje pas dite, po edhe sot ka vazhduar në këtë formë ku opozita ka numruar po them dështimet dhe akuzat ndaj qeverisë derisa kanë qenë deputetët e opozitës që kanë mbrojtur punën duke cilësuar po them si qeverinë më të suksesshme që ka pasur Kosova deri më tani, derisa për opozitën kjo realisht llogaritet si një qeveri praktikantësh që realisht nuk e din as çfarë bëjnë. Pra, një seancë me debate që ka filluar gjatë pasdites së djeshme vjen sot,
për të përfunduar po sot Kosova, apo do të ketë një seancë tjetër ku do të sigurisht do të diskutohen për arritjet e qeverisë Kurti 2? Besoj Bruna që do të përfundoj sot, varet pak edhe nga numri i deputetëve që do ta kërkojnë falen, por marr parasysh që ka filluar dje, besoj që kjo do të përfundoj sot. Marr parasysh që është paralajmëruar edhe një mbledhje e qeverisë sot gjatë ditës, kështu që besoj që edhe fundi i kësaj seance, sa i përket debatit për 100 ditëshin, do të marr fund sot. Dhe kur përfundon në Kosovë, le të themi ky sesion parlamentar? Pasi ndryshe nga Shqipëria, e cila e ka përfunduar në korrik, në Kosovë jonë edhe gjatë muajt gusht. Besoj që do të përfundoj brenda kësa jave, sepse si pas Zilla Gjasov, kje mund tjetë edhe seanca e fundit, sepse me sa di, dikun rreth me 7 gusht, nga të fillojnë edhe pushimet verore deri në rikthimin e sesionin vjeshtor.